sono mai stata sotto, mi hanno fatto un po' di tempo. Sono ora, sto. Adesso siamo qua, non è che qua posso prendere la forza. Cucù, non è la vecchia. Dove? Si dice famiglia ne erano shumë rast. Ti e ne ma kujto të japim me anë banorët komunitetit. Pandem. Ne si alternativë kemi para po të që qytetarët me vetura të kalojnë në aksin rrugor Globoqic-Goranc-Hani-Elezit me një gjatësi prej 12 kilometrave. Është një rrugë të cilën vitin e kalum Ministria e Infrastrukturës e ka asfaltu atë pjesë. Është me gjërësi 6 metra, ndërson nga fusha pajtimit i bjendë dikon rrëth 24 kilometra, ku qytetarët mujnë të shfryzojnë këtë rrugë për në drejtim të Shkupit. Mirë po, alternativë tjetër e kemi edhe pikalimin në Globoqic, e cili shkon në drejtim të Tetovës. Ndërsa, për herë të parë ndodhë që Ministria Infrastrukturës merë masat preventive për rujtjen e sigurisë së qytetarëve, po ne po marëm masat qysh tash që mos në ndodhë një situatë e cila dhe tjetë me pasoja fatale ndoshta për qesmarësit në komunikacion. Po, ne mrena 10 dite planifikojmë që të dim gjendjen sakt që ka duhet me vepru dhe do dalim me një projekt sanus të asaj gjendjes. A do të ndërtojmë një ur aty, apo do të reasfaltojmë atë pjesë.